Përshëndetje shkues të nderuar me debatin e drejtë për drejtë argument. Pas një pauze disa mujorshe, sërish në ekranin e TVM2 rikthehet debati politik argument, në të cilin do të shpalosim ide, mendime, sugjerime, vërejtje, do të debatojmë pro dhe kundër dukurive negative, iniciativave dhe të bërave dhe të pabërave në shoqërinë tonë dhe më gjatë. Formësimi kadrovik i kabinetit qeverisë Zaev 2, funksionimi në praktik i koalicionit qeveritar, prioritetet e saja, realizimi premtimeve zgjedhore në afate kohore, rrugëtimi drejt bashkimit evropian dhe angazhimi i ndërtimit të një shoqërie për të gjithë, do të jenë çështje për të cilat sonte në argument do të bashkëbisedoj me zëvendës kryeministrin e parë dhe ministrin e sistemit politik dhe marrëdhënieve midis bashkësive, zotin Artan Grubi. Zotë Artan, mirë se erdhët në argument. Faleminderit shumë për shtesën, urata për rifillimin e emisionit tuaj, edicionit të ri, ju uroj shumë sukses. Zotë Artan, do të filloj pak sa më ndryshe këtë bisedë, po sa erdhët në studion e TVM2-s, po sa përfunduan edhe protestat e opozitës të organizuara nga VMRO DPMNE. Sinqerisht një pyetje se a keni pritur edhe në një 100 ditën e parë me një tempo të tillë të opozitës kundër qeverisë së re? Në fakt, pak më ndryshe ndodhë në këtë përbërje të re parlamentare si dhe koalicion qeveritar, për arsye se opozita për herë të parë në historinë parlamentare të vendit tonë, për ndoshta edhe më gjërë, sigurisht në rajon dhe në Europë, ndodhë që bën pengesa të verifikimit të mandatëve të kolegëve të vetë deputetë, si që dini, kishte disa prej deputetëve që janë bërë ministra, janë zgjedhur ministra, ndërsa opozita e bojkotoi dhe e pengoi ri verifikimin e mandatit të kandidatëve deputetë të cilët vinin në radhë për të zëvendësuar ato deputetë që u zgjodhën për ministra, apo dhe ato që morën detyra të reja. Kjo nuk ka ndodhur në një kulturë demokratike, dhe që të dyja, VMRO DPMNE dhe Alianca me Alternativën bashkarisht bojkotuan këtë proces demokratik, duke mos përkrahur vijimin e mandatit të kandidat të kolegëve të tyre deputet në kuvend. Po i shohim edhe me protestat, po i shohim edhe me preskonferencat dhe me reagimet e përditshme, do thot, në një mungesë ndoshta të kulturës demokratike dhe të praksës euroatlantike, europiane, të Shteteve të Bashkuara të Amerikës, të respektimit të së paku një 100 ditë të parë të qeverisë së re, për të etabluar dhe për të prezentuar programën e vetë para qytetarëve, para kabineteve të tyre dhe para përbërjes parlamentare, për ja që jemi ka të ndisur me një opozit të tilë, e cila në fakt duke si kure ka uzurpuar hapsiren opozitare, për arsye se në të dyja kampet kemi udhëheqës të opozitës të cilët tashmë kanë me humbje zgjedhore me radhë, do të thotë në kampusin shqiptar, që nga 2016-ta, liderët e opozitës i kanë humbur të gjitha proceset zgjedhore, duke filluar me zgjedhjet parlamentare të 2016-tës, zgjedhjet lokale të vitit 2017, bile edhe në vendet e tyre prej nga vinë dhe ku garuan si kryetar, si kandidat për kryetar të komunës, si në Strug, si në vendet tjera, në Tetov, ndërsa më pastaj humbën edhe në 2018-ën, kur nuk morën pjesë në referendumin për ndryshimin e emrit dhe hyrje në Maqedonisë së Veriut në NATO dhe në Bashkimin Evropian, ju kujtohet që këto parti e bojkotuan referendumin dhe nuk dolën të votojnë. Në 2019-ën humbën zgjedhjet prezidenciale, ndërsa humbën edhe garën në Dibër midis BDI-s dhe Aleancës, siç e dini fitoi kandidati i BDI-s zoti Hekoran Duka, dhe ja tashmë përfundimisht edhe në vitin 2020, edhe pse pëtëtuan që të bëhen bashkë dhe të gjitha partitë politike në faktur rështuan kundër bashkimi demokratik për integrim për sëri i humbën. Dhe prandaj them, bëhet fjalë për një uzurpim të skenës politike opozitare nga udhëhecit aktual, për arsye se dështim pas dështimi nuk përlejojnë një kuadër i ri, një kuadër premtues, një kuadër unifikues, i cili mund të ofrojë diçka të re në skenën politike, që ta bashkon opozitën dhe ta sfidon bashkimin demokratik për integrim. Këto 6 humbje nuk janë të vetme, për arsye se të gjithë këto eksponent në opozit kanë qenë pjesë edhe të partive opozitare qysh më herë, që nga Partia Demokratike Shqiptare, dhe bën të 20-ën herë me radhë të cilën ata dështojnë në proceset zgjedhore. Prandaj unë flas për një uzurpim të skenës opozitare shqiptare dhe gulfatje të zërit të opozitës brenda opozitës për të
për të ngritur zërin kundër disfatave të një pasnjëshme. Dhe siç e shihni, edhe në takimet e fundit të tyre siç në organet partiake, kishim përsëritje të skenareve të Partisë Demokratike Shqiptare, tashmë të Aleancës Gjoja, po dorëzojmë dorëheqje dhe nuk po hyn as në rendin e ditës për të diskutuar, për të hapur debat në, nga ana e kuvendarëve të një partie politike, por kjo është ajo që është, ne urojmë dhe dëshirojmë që të kemi një opozitë shëndosh, një opozitë e cila në fakt jep kritika për të përmirësuar politikat e jo për të rënuar ato të arriturat të cilat e kemi bërë, dhe uroj që të çlirohet opozita nga ky uzurpim shumë vjeçar dhe dështimet e një pasnjëshme. Zotë Artan, po këto 2-3 protesta që u bën me për shkak të rritjes së rrymës elektrike, mirë po opozita në veçantë ajo maqedonase ka paralajmëruar se do të intensifikoj protesta. Sa kjo është presion për qeverinë tuaj? Protesta sonte më kishte të bënë në mos gabojë me figurën e Gocedel Çevit. Po tash vetëm po, gjendën arsye dhe arsye. Marrëdhëniet tona me Bullgarinë Shqinje janë të jashtëzakonshme, janë pozitive dhe Sofia ka qenë mbështetëse e ecurisë tonë euroatlantike. E dini që marrveshja për fshinjësi të mirë midis Shkupit dhe Sofjes u nënshkrua menjëherë pas negociatave shumë të shkurtra dhe me një frym shumë të mirë dhe premtuese midis të dy vendeve, dhe unë jam i bindur se do të kalohen edhe këto situata të tashme. Në Sofje kemi një zhvillim interesant me sfidë ndaj qeverisë aktuale dhe mbajtjes së zgjedhjeve në janar të vitit të ardhshëm, dhe shumë gjëra vihen në funksion të politikës ditore dhe fushatës parazgjedhore që po ndodh atje. Unë nuk kam asnjë rezervë dhe jam i bindur që Sofja zyrtare do ta mbështetë ecurinë tonë euroatlantike, ecurinë tonë europiane, duke mos penguar konferencën e parë ndërqeveritare e cila presim që të mbahet në fund të këtij viti nën kryesimin e Këshillit të Bashkimit Evropian nga ana e Gjermanisë. E njëjta që thash për opozitën shqiptare mund të vlen edhe për opozitën maqedonase. Zhvillimet e tyre të mbrendshme brenda opozitës janë goxha dinamike, dhe ndoshta tentativat për protestat të tilla janë momente për të eskivuar zhvillimet e mbrendshme të kërkimit të përgjegjësisë për rezultatet zgjedhore. E shohim që numrat e qytetarëve nuk janë të mëdhenjtë, të cilat përgjigjen thirrjeve të opozitës, dhe në veçantë nuk është e shëndoshë dhe nuk është e udhës që të organizohen protesta në kohë të pandemisë, dhe duke rezikuar shëndetin publik të qytetarëve por edhe të tjerëve. Zotë Artan, kur jemi te bashkëpunimi pozitë-opozitë, a janë të kaluar të gjitha problemet, u formuan edhe grupet, para se gjithashtu kanë mendimin për në parlament, grupet parlamentare, antarët e komisioneve, kryetarët e komisioneve, është krejt në rregull? Gjithçka në rregull, do thotë në seancën e djeshme të kuvendit, me marrëveshje paraprake të grupeve parlamentare, tashmë u ndan dhe komisionet parlamentare dhe trupat e tjerë punues të kuvendit, me rast kaluan në seancën e djeshme, dhe tashmë kuvendi është në plotësi operacional dhe mund vepron, dhe qeveria mund dorëzon projekte ligjore, dhe me njëherë do të fillojmë me punë në qeveri, sepse e dini mbi 90%, ndoshta 99% të ligjeve të cilat janë në procedurë parlamentare propozohen nga qeveria, dhe ne mezi se prisnim që të konstituohet kuvendi bashkë me trupat e vetë punues, dhe tashmë Zoti Gjaferi ka arritur që të menaxhon dhe këtë proces dhe më vlerësoj që mund të vijoj me punë të përditshme. Uroj që edhe rregulloria e kuvendit, deputetët të gjejnë mënyrën të harmonizohen dhe të ndryshojnë rregulloren duke mundësuar punën online në internet të komisioneve, siç është gjithandej tashmë në botë në përputhje me kushtet e reja të cilat ne imponon pandemia, por edhe të përcaktojmë me rregullore një ditë për votim, një herë në 2 javë, një herë në javë, një herë në muaj, siç do të shoh, për të gjitha materialet të cilat mund të bëhen, por kjo është çështje e deputetëve për të vendosur. Unë uroj që ata të veprojnë në përputhje me kushtet e reja të cilat ne imponon pandemia. Zotë Artan, edhe pse jeni pjesë e ekzekutivit, po keni përvojë edhe nga parlamenti, prandaj do t'ja parashtroj këtë pyetje se kishte kritika në fillim, sidomos nga opozita maqedonase, se me qëllim bëhet dhe të anashkalohet që të mblidhet kuvendi dhe të punon në një formë dhe me një dinamikë se siç ka punuar deri tani. Po ja ju tash përmendet edhe mundësinë online për mundësinë votimit, të grumbullimit të disa ligjeve dhe të votimit. Sa ka këtu të bënë me të vërtetën apo me akuzat e opozitës që thonë se kuvendi me
qëllim po I largohet mbajtjes së seancave? Mendoj që akuzat janë të pa vend për arsye se në ato seanca nuk po merr pjesë opozita. Nuk e kuptoj për çfarë kritike bëhet fjalë kur në verifikimin e mandateve të kolegëve të tyre deputetë të cilët vinin në radhë, opozita I bojkotonte. Kjo është rast sui generis, rasti I veçantë, rasti I vetëm gjithandej në botë. Nuk ka ndodhur ndonjëherë që një koleg deputet të pengon verifikimin e mandatit të një kolege tjetër deputet. Do thotë nuk po flasim këtu për obstruim nga ana e opozitës, por për obstruim nga ana e opozitës të një procesi shumë pro forma të zëvendësimit të deputetëve të cilët janë bërë ministra apo janë zëvendësuar, kanë dhënë dorëheqje sikur që dha dorëheqje deputeti zoti Florin Besimi për të evituar konflikt interesave në zgjedhjen e vëllait të vet për ministër, që është një absurd në vete për arsye se askund në botën demokratike kjo nuk konsiderohet si konflikt interesa, por ja që ne e bëm dhe zoti Besimi e bëri këtë në mënyrë që të vendos një shembull. Në Britani më shkoni më lart kryeministri Boris Johnson vëllain e vet e ka koleg ministër në të njëjtin kabinet qeveritar, mos flasim për raste tjera në Amerikë që keni të shumë bile edhe në prezidencë, edhe gjithandej në për kabinete qeveritare. Por ne dhe zoti Besimi vendosëm që të demonstrojmë një qasje të re të evitimit të konfliktit të interesave dhe zoti Besimi dha dorëheqje, Florin Besimi, për të evituar këtë konflikt. Zoti Artan, qeveria e re filloi punën e vet edhe me një post të ri, bëhet fjalë për postin e zëvendës kryeministrit të parë të cilën e ushtroni ju. Edhe pse është një kohë shumë e shkurtër të cilën a mund të na jepni një përvojë se si u gjendet në këtë post, është çka përfshin ky post, dhe është një gamë e gjerë e obligimeve të cilat si kompetencë I keni ju? Thelbi I funksionimit të koalicionit qeveritar janë zoti Zoran Zaev dhe zoti Ali Akmeti. Do thotë si shtyllat e Bashkimit Demokratik për Integrim dhe LSDM-s, personat të cilat e formuan edhe shumicën parlamentare, edhe koalicionin qeverisës dhe arritën marrveshjen për të bashkëqeverisur dhe për të funksionalizuar në mënyrë më efektive ky bashkëpunim I dy shtyllave të koalicionit qeveritar, vendosim që të bëjmë dy pozita kryesuese shtylla të qëndrueshmërisë së qeverisë dhe kohezionit të politikave qeveritare, qëndrueshmërisë së një qeverie të koalicionit, dhe prandaj krijuam këtë dyzimin midis kryeministrit dhe zëvendës kryeministrit të parë për të bërë dallimin midis njëri zëvendës kryeministrit nga zëvendës kryeministrat të tjerë, I cili ose e cila në të ardhmen ndoshta si person do ta zëvendëson kryeministrin në çdo mungesë të tij dhe do udhëheqë me seancat e qeverisë dhe do përfaqëson qeverinë dhe do firmos edhe vendimet, po në punën e përditshme do përkujdeset për kohezionin qeveritar dhe për harmonizimin e të gjitha pikave në seancat qeveritare. Do thotë do të vinë ligje të ndryshme, qoftë nga drejtësia, qoftë nga ministritë tjera, nga punë të mbrendshme, nga transporti, nga bujqësia, dhe do duhet të harmonizohen midis partnerëve të koalicionit. Dhe adresa e harmonizimit është në fakt kryeministri dhe zëvendës kryeministri I parë, në mënyrë që në një çësje konsensuale, të demokracisë konsensuale, të pajtueshmërisë të dyja palëve, në mënyrë të harmonizuar ti prezentohen qeverisë dhe të miratohen në qeveri në parim, për të dërguar më pastaj në kuvend, ku edhe shumica e jon parlamentare, bashkarish LSDM dhe Bashkimi Demokratik për Integrim, do vion me procedurat parlamentare. Detyra e zëvendës kryeministrit të parë është mirëmbajtja e këtij koalicioni, mirëmbajtja e dialogut midis kryeministrit dhe zëvendës kryeministrit të parë, harmonizimi të politikave, zbatimi të politikave dhe evitimi të çfarë do të qoftë mos marrveshja apo konflikti I cili mund të rjedh në qeveri, siç ndoshta I kemi patur edhe në të kaluarën. Kjo është detyrë të re, e re, të cilën ne në fakt e kishim prezentuar edhe në programin ton politik dhe prandaj me shumë krenari mund të themi që kemi realizim të 100% të gjithave të cilat I premtuam gjatë fushatës zgjedhore dhe rjedhë si nevojë e qytetarëve dhe si nevojë për funksionalitet të qeverisjes së re. Ju e dini që roli zëvendës kryeministrit të parë u pa që nga dita e parë, nga seanca e parë parlamentare, në fakt seanca parlamentare për zgjedhjen e qeverisë së re, më pastaj edhe nga preskonferenca e përbashkët e zotit Zoran Zaev dhe zëvendës kryeministrit të parë, më njëherë pas mbajtjes së zgjedhjeve, me ndryshimin e
rregullores së punës së kuvendit, së punës së qeverisë së Republikës së Maqedonisë së Veriut, e cila ndodhi menjëherë, u nis nga seanca e parë dhe u miratua në seancën e dytë pas harmonizimit të tekstit, dhe tashmë edhe me rregulloren e qeverisë përcaktohet roli i zëvendës kryeministit të parë, është një risi dhe është një faktorizim i më i madh i partnerit të dytë qeveritar në qeverisje. Ndryshe nga siç ka qenë më herët, ndoshta ka qenë praktik, por jo edhe formalizuar. Tashmë kemi formalizim se qeveria, politika qeveritare në mënyrë konsensuale harmonizohen midis dy përfaqësuesve në qeveri, kryeministrit dhe zëvendës kryeministit të parë, bashkarisht edhe me ekipet tona të ministrave të cilët i kemi në kabinetin tonë. Zertan, si po pritet këtë kjo në qeverin brenda, mendoj në komunikimin kështu të drejtë për drejtë të midis dy të parëve? Jashtëzakonisht mirë, jashtëzakonisht pozitive, shof një atmosferë konstruktive dhe në takimet e shumta, siç më ndiqni edhe vetë me komunitetin ndërkombëtar brenda ditëve nga disa takime, gjëja të cilin ato po e theksojnë më së tepërmi, është një atmosferë ndryshe, një atmosferë shumë konstruktive dhe një çasje komplet ndryshe nga ajo siç ka qenë në bashkëqeverisje. Do thotë, të njëjtën gjë po e flasim edhe zoti Zoran Zaev edhe unë. Normal, në mungesë të zotit Akmeti në ekzekutiv, në pushtetin ekzekutiv, se zoti Akmeti është deputet po edhe kryetar i Bashkimit Demokratik për Integrim, është i njëjti mesazh të cilën ato e kanë harmonizuar para prakisht gjatë formimit të koalicionit dhe arritjes së marrëveshjes së koalicionit, ne tashi po e zbatojmë në përditshmëri në mbledhje të qeverisë dhe në punën e ekzekutivit. E shihni edhe në seancat e qeverisë, do të thotë, në mënyrë të jashtëzakonte dhe pozitive, konstruktive, më duhet të them, po funksionojmë, vlerësoj që gjatë këtyre 4 viteve, 3 viteve gjysëm para nesh, qytetarët do të shohin një çasje ndryshe, të një qeverie të bashkuar, të një qeverie të unifikuar dhe të politikave të harmonizuara në aspekt në mënyrë konsensuale. Zotë Artan, më konkretisht do t'ju pyesë, sot për shembull është shumë interesant të dy paralajmërimet e ministrit për drejtësi Mariçiç për mundësinë e ndryshimit të kodit të zgjedhor për listat e hapura dhe për procesin e regjistrimit të popullsisë. Këtu e kam fjalën se a ka mundësi në opinion të del një propozim i një ministri qoftë i LSDM-s pa pas djeni përfaqësuesi i BDI-s në qeveri. Kur të dal në opinion, ajo që do të thotë jeni të informuar, është edhe iniciativa e juaj? Që të dyja këto çështje, do thotë ndryshimi i kodit zgjedhor, në veçanti për të zgjedhjet lokale, është pjesë e marrëveshjes së koalicionit dhe është diskutuar në qeveri para se të dalë cili do të qoftë ministër, është vendim i qeverisë, është vendim i koalicionit, mund të ndodhë në mënyrë incidentale, gjithsesi se ose aksidentale, që gjithsesi se ndonjë ministër apo ndonjë deputet me qëndrimin e vet personal që dalë dhe të paraqes pikpamjet individuale, por nuk do thotë që janë të harmonizuara. Në këtë rast, për të dyja këto çështje janë absolutisht të harmonizuara dhe është pjesë e marrëveshjes së koalicionit që do ta propozojmë ndryshimin e kodit zgjedhor për të lejuar listat të hapura në garën e zgjedhjeve lokale të vitit të ardhshëm për anëtarët e këshillave komunal. Kjo është një pilot projekt për të hapur listat, për të rritur cilësinë e përfaqësimit në këshillat komunal dhe uroj që qytetarët ta përqafojnë si një hap përpara drejt demokratizimit edhe më të madh të shoqërisë tonë dhe të procesit tonë zgjedhor. E njëjta vlen edhe me regjistrimin e popullsisë, e kemi diskutuar dhe ai ligj është në procedurë parlamentare qysh nga përbërja e kaluar parlamentare, bile isha unë kryetar komisioni, i komisionit të amtë të këtij ligji dhe e kisha hapur atëherë seancën për ta miratuar këtë ligj dhe i dham përkrahje po të njëjtit tekst ligj që të vijon me procedurë. Ne brenda javës kemi takim me drejtorin e entit statistikor për procesin e regjistrimit, kam takuar dhe stafin të punësuar brenda entit statistikor, i kanë shprehur shqetësimet të tyre dhe do të ulemi që të harmonizojmë të gjitha qëndrimet në mënyrë që regjistrimi i popullsisë të jetë sa më i drejtë dhe më i pakontestueshëm, i besueshëm me kredibilitetin e fituar nga të gjithë qytetarët por edhe nga partnerët tanë ndërkombëtar. Të dyja këto qëndrime janë të harmonizuara, janë të diskutuara dhe kanë dritën jeshile nga qeveria. Zotë Jashta, në duke patur parasysh se procesi regjistrimit të popullsisë disa herë u anulua një herë dhe u ndërpre, është një temë shumë tet e ndjeshme në Maqedoninë e Veriut, po jo më pak është edhe ndryshimi i kodit zgjedhor për listat e hapura.
pritni këtu do një bashkëpunim ma serios dhe ma të ngushtë me opozitën? Qoftë shqiptare, qoftë Maqedonës, se pa marë parasysh. Vlerësoj që në drejtim të ndryshimit të kodit zëdor, do thotë gjithmonë bëhet fjalë për zgjedhjet lokale dhe lista të hapura për kandidat, për këshilltar në këshillat komunale. Që ta sharojmë shumë drejt, nuk bëhet fjalë për zgjedhje parlamentare, dhe ky ndryshim besoj që do të përshafohet nga opozita, sepse dhe ato kanë kërkuar më herët hapjen e listave, dhe bashkarisht një ndryshim shumë i vogël do duhet miratohet, po më shumë këtu ka punë Komisioni Qendror Zgjedhor, i cili do të mirret me edukimin e votuesit për mënyrën se si ta shpreh vullnetin e vet në flet votim dhe mos të evitojmë votat e pavlefshme duke bërë gabime të paqëllimshme në përcaktimin e kandidatëve në listat të hapura. Do thotë sa i përket regjistrimit, ju kujtohet aso kohë që kishte pengesa dhe blokada nga VMRO dhe PMN, por ata duhet ta din, shpresoj që opozita shqiptare mos trështohet me VMRO dhe PMN në këtë drejtim, në veçanti në miratimin e ligjit për regjistrim dhe të na mundsojnë që në vitin e ardhshëm në prill të fillojmë procesin e regjistrimit të popullsisë, për arsye se i fundit ka ndodhur në vitin 2002, do të thotë 18 vite jemi pa regjistrim të popullsisë dhe është e nevojshme për zbatim të politikave. Duhet ta dim se sa njerëz ka aktualisht në vendin tonë, se sa njerëz me çfarë niveli të arsimimit kanë, se sa njerëz janë me status të punësuar apo të papunësuar dhe të dhënat të ndryshme demografike të cilat do të na ndihmojnë për të zhvilluar politikat dhe për të zbatuar ato. Është thjesht një proces statistikor, duke evituar pjesën politike, sepse e dini që në Maqedoni, ndryshe nga vende tjera, të drejtat e komuniteteve përcaktohen nga përqindjet, siç është gjuha me 20% apo siç është flamuri me 50%, dhe prandaj ky element politik në fakt është pak i rëndësishëm në aspektin e operacionit statistikor, por ne po përpiqemi që t'i kombinojmë të dy këto elemente në mënyrë për të evituar çfarë do të qofë keq përdorimi apo edhe keq kuptimi në leximin e të dhënave. Sipas propozim ligjit, do të numërohen që të gjithë shtetasit e Maqedonisë, ato që janë rezident dhe ato që janë jo rezident. Dhe do të kemi një pasqyrë shumë të mirë, uroj, të sakt, sa që është e mundur, të njerëzve të cilët janë prezente dhe të njerëzve të cilët i kemi në për vendet e tjera duke jetuar përkohësisht. Dertan, thatë se kjo është një pilot projekt sa i përket ndryshimit të kodit zgjedhor për listat e hapura. Nëse kjo rezulton me pozitivitet dhe mirëpritjet, sidomos nga votues, nga qytetarët, a mund të presin ata që kjo e njëjta të ndodhë edhe për zgjedhjet e ardhshme parlamentare? Është një opsion, gjithsesi se është një opsion. Vlerësoj që ndoshta do duhet pak më shumë kohë në mënyrë që votuesit të edukohet në mënyrë të drejtë për të votuar, sepse për shembull në Kosovë keni modelin me rrethimin e 5 kandidatëve për deputet. Çfarë bëhet nëse i rrethojnë 6, çfarë bëhet nëse i rrethojnë të tjerë dhe mund të bëhet të shpallet çdo fletë pavlefshme. Mund të kemi 100.000 deri në 100.000 vota të cilat janë të pavlefshme dhe kjo mund ta kushton jashtëzakonisht shumë në veçanti në përfaqësimin tonë në parlament. Prandaj, le të fillojmë me një pilot projekt, le të shohim se si do të zhvillohet, se sa votuesit do ta përçafon një mënyrë të tillë të votimit me listat e hapura dhe në çfarë se është suksesshme, pse jo edhe mos vijojmë edhe me ndryshimet e kodit zgjedhor në zgjedhjet parlamentare. Gjithsesi se në aspektin e etnisë, 6 zonat janë jashtëzakonisht përfaqësuese të shoqërisë si tërësi në Maqedoninë e Veriut, për arsye se në mënyrën më të mirë e përfaqësojnë qytetarin në parlament dhe ka qenë ky model funksional. Ka zëra edhe për një zonë zgjedhore, por në qoftë se kemi një zonë zgjedhore do krijohet një krizë në fakt qeveritare, për arsye se do ketë përfaqësim të shumë më shumë partive në kuvend, do të jetë shumë e vështirë të krijohet një shumicë parlamentare dhe shihni, do thotë keni dhe parti të cilat në fakt mund të jenë shumë të dëmshme për proceset demokratike në vend dhe mund të kenë edhe gjithsesi rolin e tyre destruktiv në formimet e shumicave parlamentare. Shifeni sjelljen me 6 zona të opozitës e cila pengon verifikimin e mandateve, e imagjinoni në një situatë kur mund të keni 60 deputet të partive politike të ndryshme dhe se sa e vështirë do të ketë të keni parashikueshmëri demokratike dhe stabilitet institucional.
nuk do të mund të krijohet ndoshta edhe një shumicë parlamentare për të qeverisur dhe do të hyjmë në një zinxhir vicioz të përsëritjes të proceseve zgjedhore dhe jo stabilitetit institucional. Sërtan keni paralajmëruar se gjithmonë kur do të përgatiten këto projekte do të jeni shumë të hapur, sidomos me profesorët universitarë, me ekspertë të lëmive të veçanta, sa këtu do të përfshihen edhe ekspertët shqiptarë dhe profesorët shqiptarë të universiteteve. Faleminderit për pyetjen. Ju e dini që gjatë përpilimit të programit kemi përfshir profesorët e të gjitha universiteteve shqiptare në vend, po jo vetëm edhe shqiptar, kemi përfshir edhe profesor Maqedonas. Ja së fundmi do thotë un kam nisur konsultime me shumë profesor në për funksionalitetin e Ministrisë së Re për Sistem Politik, e cila në fakt e trashëgoi sekretariatin për marrëveshjen në Ohrit dhe u shëndrua në një ministri. Fillova me zotin Nasir Ziberi, i cili është një nga pjesëmarrësit në përpilimin e marrëveshjes pasore të Ohrit, dhe i cili ishte frontman i fushatës së barazisë dhe idesë së zotit Ali Akmeti për barazitë të plotë të shqiptarëve dhe për zgjedhjen e një kryeministri shqiptar në këtë vend. Bisedova edhe me profesorin Borçe Davidkovski, i cilin duhet ta takoj, me zotin Rizvan Sulejmani dhe me profesor të tjerë, të cilët në fakt me këshillat e tyre do duhet të na ndihmojnë në operacionalizimin e ministrisë së re dhe përfaqësimit të asaj ministrie të çdo gjë që paraqet në shoqërinë tonë. Programin e kemi përgatitur me profesorët dhe jo më lart se sot mora urata nga ata për realizimin e përpik të çfarë do të thotë që kemi shkruar në program. Zëvendës kryeministrin e parë e kemi shkruar në program dhe e kemi realizuar. Ja dhe morëm pushtet të shtuar duke kontrolluar tashmë menaxhuar drejtuar Ministrinë e Financave, Ministrinë e Ekonomisë, Ministrinë e Ambientit, Ministrinë e Jashtme për herë të parë një shqiptar dhe Ministrinë për Shoqëri Informatike dhe Administratë. Shqiptarët janë të fuqizuar dhe shqiptarët tashmë po tregojnë që mund të menaxhojnë çdo pozitë në këtë qytet dhe ta bëjnë atë në mënyrë shumë dinjitoze. Përfshirja e botës akademike, por jo dhe vetëm, përfshirja e rinisë, aty e konsiderojmë jetike, dhe përfshirjen e shoqërisë civile, organizatave qeveritare. Fundja edhe unë vinë nga sektori civil në politikë dhe e di se përfshirja e shoqërisë civile i bën politikat shumë të qëndrueshme dhe shumë më afaqjate, më të përçafuara nga shtresa dhe grupe interesi të ndryshëm. Zotëri Artan, që në fillim jeni zotuar dhe keni dhënë fjalën se do të rini deri në fund idesë për të formuar një barazi të plot të qytetarëve, një kohezion që më parë nuk ka qenë në Maqedoninë e Veriut. Sa do të arrini këtë dhe a keni përkrahje në këtë drejtim? E dini, kur për herë të parë zgjidheshte një kryetari kuvendit, zoti Talat Xhaferi, filloi procesi pas zgjedhjeve të 11 dhjetorit të 2016-s, dhe me bllokimet e seancës konstitutive u zgjat më se 4 muaj dhe me 27 prill u zgjodh një shqiptar për herë të parë në krye të kuvendit. Dhe e dini se si u përcoll ajo zgjedhje, do thot me shumë dhunë, me shumë përplasje, me një përpjekje për grushtet, bile edhe deri në një luftë civile e cila mund të rezultonte nga nata e 27 prillit. Tre vite gjysmë më pas, zoti Talat Xhaferi u rrëzot prapë dhe mezi se u bë dhe lajm. Për arsye se u pranua në mënyrë të natyrshme zgjedhja e një shqiptari në krye të kuvendit. E njëjta na ndodhi dhe me zotin Nuhiu në krye të Ministrisë së Punëve të Brendshme, me zotin Fatmir Besimi dhe Talat Xhaferi në Ministrinë e Mbrojtjes, me zotin Osmani në Ministrinë e Punëve të Jashtme, me zotin Izet Mehmeti si avokat i popullit, me zotin Nasir Ajdari si avokat i shtetit, me zotin Muhamet Sedini si kryetari i Federatës futbollit të Maqedonisë së Veriut, me kryetarin e gjykatës supreme, me kryetarin e gjykatës kushtetuese. U demonstrua se sa më lojal është shteti ndaj individit, po më lojal është individi ndaj shtetit. Dhe Maqedonia vetëm se fiton. Ju kujtohen reagimet për çfarë do të qoftë që kemi prezentuar si ide. Për universitet në gjuhën shqipe kishte protesta jashtëzakonisht të mëdha, kishte greva me uri, kishte blokada dhe tenxhere në kuvend, nëse ju kujtohet në vitin 2004 kundër legalizimit të universitetit, sepse e paraqisnin sikur fundi i botës, fundi i Maqedonisë së Veriut. Nuk ndodhi asgjë, Maqedonia u bë shtet më i fuqishëm. Me legalizimin e flamurit kombëtar shqiptar, nuk u bë më e dobët Maqedonia, përkundrazi u bë më e fuqishme. Me decentralizimin dhe ndarjen territoriale,
A I ndodhi gjë Maqedonisë, në 2005 të numiratua kjo listë, nuk I ndodhi gjë u bë Maqedonia edhe më e fuqishme, bile kryetarët tanë të komunave janë nga më të suksesshmit në këtë vend. Nuk I ndodhi asgjë e keqe Maqedonisë nga 25.000 administratorë shqiptarë të cilët drejtojnë të gjitha institucionet e këtij vendi. Sot, që nga pastruese deri te drejtori institucionit janë shqiptarë. Nuk ka spital shqiptar ku nuk ke, spital në këtë vend ku kanë, nuk ka një shqiptar. Nuk ka mjekës shqiptar të papunësuar. Nuk ka institucion ku nuk mund të trokisni në derën e një shqiptari dhe të kërkoni ndihmë. Dhe këtë e dinë qytetarët shumë mirë dhe mund të krahasojnë shumë mirë si ka qenë para vitit 2001 dhe si është sot. Dallimi është sikur nata me ditën dhe në çonse vetëm dalemi dhe pa një çasje nihiliste, pa një çasje mohuese ndaj çfarë do të thotë që është arritur, do shohim që dallimi është I jashtëzakonshëm drejt barazisë së plot. Dhe kjo që e përmenda tek zgjedhja e Zotit Ala Zaferi 3 vite më parë me një përpjekje për grushtet dhe një zgjedhje 3 vite e gjysëm e cila mezi që u bë lajm dhe u pranua se është e natyrshme të zgjidhet një kryetar kuvendi, jemi hap afër drejt barazisë së plot. Hapin tjetër drejt përfundimit dhe rrumbullaksimit të kësaj barazie e arritëm edhe me marrveshjen e fundit të koalicionit me zë vendes kryeministrin e parë, të cilin nuk e kemi patur ndonjëherë dhe dallimin që është ky zë vendes kryeministri I cili zëvendëson kryeministrin në mungesë dhe vendos gjithashtu udhëheqme seancat e qeverisë apo me ministrin e jashtëm apo me ministrin e financave dhe me ministra tjerë, ndërsa do të rrëmbullaksohet e gjithë kjo fushatë e barazisë së plot me zgjedhjen e kryeministrit të parë shqiptar në 100 ditët e fundit të kësaj qeverie me mandat të plot politik, jo teknik për zbatuar zgjedhjet, po me mandat të plot politik. Dhe këto reagime që I shpam kundër zgjedhjes së një shqiptari kryeministër në krye të kësaj qeverie, pas 4 viteve do të bëhen shumë të natyrshme dhe do të bëhet një proces shumë normal që një shqiptar t'i prinë edhe qeverisë së këtij vendi. Kështu arrihet deri te barazia, ndërsa një sferë tjetër në të cilën në fakt është shumë sfiduese për ne si qeveri, për ne si shoqëri, është edhe drejtësia, për arsye se kemi konstatuar aplikimin e drejtësisë selektive në vend. Në qoftë se mirni marrveshjen e koalicionit dhe ekspozen e kryeministrit Zaev në parlament gjatë zgjedhjes së qeverisë në mënyrë eksplicite me kërkesën tonë si pjesë e koalicionit dhe e marrveshjes koalicionit, janë përmendur raste sikur Sopoti, sikur Alfa, sikur Monstra, sikur Lagja e Trimave, sikur rasti Sazo dhe të tjera, ku është aplikuar drejtësi absolute selektive një standard tjetër për drejtësinë ndaj maqedonasve, një standard tjetër për drejtësinë ndaj shqiptarëve. Do thotë kishit raste ja I fundit që kishit protesta kundër lirimit me kushte një personi I cili kishte mbytur një viktim, nëse ju kujtohet, para një javë ndodhi, ndërsa tek shqiptarët dënohen dy shqiptarë me nga tre shqiptarë me nga 19 vite burg për një rast të ngjashëm me të cilin të tjerët janë dënuar me nga 4 vite burg. Pse njëri dënohet? Po, nëse është fajtor, të dënohet, po të dënohet në mënyrë të meritore dhe në mënyrë të barabartë sikur edhe të tjerët. Njëri dënohet 4 vjet për vrasjen e Almirit të vogël, bile edhe I reduktohet dënimi, ndërsa të tjerët 19 vite për një rast edhe gjithashtu tragjik për të ardhur keq, por ama kjo flet për drejtësi absolute selektive. Për të arritur deri te kjo drejtësi jo selektive të cilën ne e martojmë, duhet të zbatojmë veting të plotë dhe të tërësishëm. Jo vetëm veting të gjykatësve dhe të prokurorëve, por edhe veting të politikanëve. Nuk duam një veting të shembullit të Shqipërisë, të do thot largimit të të gjithëve nga vendi punës dhe më pas të intervistimit dhe rikthimit në vendet e tyre, por duam të instalojmë një trup regulator të vogël në numër dhe shumë efikas në punë, prej 5 personave, 3 personave, me 20 persona të punësuar, të cilët në fakt do bëjnë kontrollimin e secilit bartës të funksionit publik. Qof deputet, qof minister, qof zëvendës minister, sekretar shtetëror, qof kryetar shteti, kryeministër, drejtor, zëvendës drejtor, të gjithë këta të kalojnë në për këtë trup regulator I cili në fakt do kontrollon situatën aktuale të Artan Grupit. Ai ka paguar tatimet,
si e ka situatën me doganat, si e ka situatën në prokurori, si e ka situatën në gjyqësor, si e ka situatën në antikorupcion, apo edhe institucionet tjera, apo në Ministrinë e Punëve të Mbrendshme, dhe gjitha këto të dhënëna, bile përfshirë edhe të ardhurat mujore, përfshirë edhe pronat të cilat I kanë pronë Artan Grubi, apo secili kandidat Bartës, për të funksionit publik, për shi gjykatës dhe prokuror, dhe të gjitha këto të botohen në mënyrë transparente në një certifikat. Në qoftë se ka mos përputhje tek pronat edhe tek pasuria individit me të ardhurat mujore, atëherë, prokuroria e krimit organizuar me automatizëm duhet të ndërmerë hapa dhe hetim sepse Pse dhe si është arritur deri te kjo pasuri e cila nuk është e përputhshme me të ardhurat mujore as të individit dhe as të familjes. Në këtë mënyrë do bëjmë pastrimin e skenës politike, pastrimin e skenës së gjyqësorit dhe do të jemi jashtëzakonisht transparente e qytetarëve. Qytetarët do ta dinë se për kë do të votojnë. Kjo është edhe një mënyrë për të ndaluar propagandën dhe lajmet e rreme të përditshme ndaj ndaj oponentëve politik, sepse nuk mund më të shpifet për arsye se e keni certifikatën e cila është pasqyra e jetës tuaj, qoftë me taksa, qoftë me prona, qoftë me procedura gjyqësore, qoftë me dënime, e botuar në mënyrë transparente në publik. Zotë Erta, në shbon si një regull të theme pa shkruar që kur përmendet vetingu është asociatën vetëm gjyqësorin. Ka nevojë Maqedonia e Veriut të bëjë një vetting të institucioneve shtetërore, pa marrë parasysh edhe të funksionarëve që udhëheqin me firma apo me kompani, ku dihet ku është mundi I çdo qytetari. Vetting propozojmë Bartësve të institucioneve, të pozitave të funksioneve publike, siç e thashë më herët, por edhe gjyqësorit dhe prokurorisë. Për të patur një zhvillim ekonomik, për të patur një parashikueshmëri dhe konkurrencë, na duhet drejtësi jo selektive. Ku fiton I drejti e jo I forti. Ku fiton ai që në fakt e ka rastin e pastërt, e drejtësia është në anën e ti, e jo ai në të cilën politika I qëndron pas. Unë thash që ditët e drejtësisë së porositur me telefon kanë përfunduar më në këtë vend. Dhe nuk mund të kemi ne dënime, akt vendime në gjyqësor, porosi në prokurori, me telefonata, qoftë nga politikan, apo qoftë të fortit e politikës dhe kësaj duhet I vi fundi. Kur të vendoset një sistem I tillë, I një drejtësie dhe zbatim të ligjit për të gjithë, kjo nuk do të vlenë vetëm për politikanët, do të vlenë edhe për qytetarët, do të vlenë edhe për biznesin, do të vlenë edhe për kompanit, do të vlenë edhe për ju, edhe për mua në mënyrë të barabartë. Të gjithë të barabartë para ligjit dhe asnjë I privilegjuar për para ligjit. Zotë Artan, kjo shumë bukur po tingëllon, edhe kur çdo qytetar do të jetë I barabartë para ligjit, po tingëllon bukur edhe barazia e plotë, po tingëllon bukur edhe një shoqëri për të gjithë. Nuk jo është koncepti jo një shoqëri për të gjithë. Do të thotë në qoftë se e keni ndjekur ekspozen e kryeministrit, ka një ndryshim në këtë koncept, I cili ishte koncepti I lidhjes social-demokratëve të Maqedonisë, ato angazhoheshin për një shoqëri për të gjithë, ndërsa ne angazhoheshim për barazi, dhe tashmë kemi ardhur deri tek fjalia konsensuale arritur midis nesh, të cilën e përdorim në terminologjinë e përditshme për shitjen e ekspozen e tij para deputetëve në para zgjedhjes së qeverisë, koncepti është një shoqëri e barabartë për të gjithë. Jo një shoqëri për të gjithë, por shoqëri e barabartë për të gjithë. Dhe kjo është një dyzim, një bashkërënditje e përpjekjeve të dyja partive politike të parafrimit të koncepteve tona. Barazi e plot për të gjithë. Dhe jo më lark, se undërpre dhe jo më lark se para dy ditëve, kur edhe ekspozuat obligime dhe kompetencat e tuaja në një pres konferencë në qeveri, ndodhi që në sheshin e Shkupit, patëm një dukuri të them të shumtuar nga një grupë, si të dojmë të quajmë huligan, apo edhe tifos të ndonjë ekipi, ku kishte bërhoritje antishqiptare. Ishin ndoshta ndër të parët që reaguat. Por më intereson se a mjafton vetëm reagimi, apo me të vërtet, institucionet kompetente më në fund duhet të merren më konkretisht me këto dukuri. Faleminderit për pyetjen. Do thotë incidentet të tilla nuk janë për herë të parë, dhe incidentet të tilla kemi patur edhe në stadiumet ku publiku është Maqedonas, por edhe në stadiumet ku publiku është Shqiptar,
kemi patur edhe gjithandej në Europë dhe në për çdo ndeshje ka mund të ndodhë një skenë e tillë të brohoritjeve fashiste ndaj një komuniteti tjetër. Dhe këtë që ndodhi ditën e diel ndaj në parandeshjes midis klubit futbollistik Bardari dhe Shkupi, e dënuam publikisht ditën e diel, ndërsa të nesërmen në mbledhjen e qeverisë e ngrita si çështje dhe bashkarisë qeveri vendosëm që ta dënojmë këtë akt dhe ta ftojmë prokurorin që të ndërmerr masa të menjëhershme. Policia I identifikoi individet, I ka marrë në pyetje dhe ka dorëzuar kallëzime ndaj personave përgjegjës të këtij incidenti dhe tashmë është në duar të prokurorisë për ta vazhduar procedimin e tyre. Dini që pushtetet janë të ndara, gjyqësori dhe prokuroria janë të ndara nga pushteti legjislativ dhe ekzekutiv. Prandaj, sa në I përket qeverisë, sa I përket Ministrisë së Punëve të Brendshme, sa I përket politikës, ne punën tonë në këtë drejtim e kryem dhe bëj apel deri tek prokuroria që të ndërmerë hapat të menjëhershëm që mos t'i vënon rastet, sepse vonimi I këtyre rasteve inkurajon individ të tillë që të vazhdojnë me veprat të tilla dhe të nxisin jo tolerancë etnike dhe indoktrinimin e të rinjve në këtë vend. Prokuroria duhet ta merë punën me seriozitet dhe në qovë si shifni të gjitha anketat, mos besueshmëria më e madhe e qytetarve është ndaj prokurorisë dhe ndaj gjyqësorit në vend. Prandaj, vlerësoj që autoritetet e prokurorisë dhe gjyqësorit ka shumë njerëz të mirë, ka shumë njerëz të zotë, ka shumë njerëz profesional, të cilët vetëm duhet të marrin përgjegjësinë dhe të zbatojnë ligjin në mënyrë të përpjekshme dhe të shpejtë efikase për të parandaluar përsëritjen e krimeve të tilla. Zotë Jartan, keni premtuar se në një afat kohor, ndoshta edhe të shkurtër, do të bëni përpjekje për sistemimin e 1300 e disa personave të punësuar si administrator, si rezultat I realizimit të marrëveshjes së Ohrit. A do ta keni ndoshta edhe më lehtë kur edhe kolegun ministër të shoqërisë informatike dhe administrat është bashkëpartiak juaj? Prafërsisht, keni ndonjë strategji se për çfarë afati kohor do të mund të rrumbullaksohet të përfundon edhe kjo çështje të mbyllet? Që është në ditën e enjte, do thotë jemi në formim të komisionit brenda ministrisë të cilën e drejtoj bashkë me kolegun tim jetonin në Ministrinë për Shoqëri Informatike dhe Administrat, si dhe Fatmir Besimi në Ministrinë për Financave, një ekip I cili do mirët me sistematizimin e menjëhershëm të të gjithë të punësuarve me programën K5 në përputhje me marrëveshjen e Ohrit dhe përritjen e përfaqësimit të drejtë dhe adekuat të shqiptarëve dhe komuniteteve tjera në kuadër të administratës. Është për të ardhur keq që jemi në kështu situatë, të cilën ne kemi gjetur të tillë me mbi 1300 të punësuar të cilët në fakt qëndrojnë në shtëpi dhe marrin rrogë, dhe kjo nuk është mirë as për ata, nuk është mirë as për shtetin, nuk është mirë as edhe për institucionet. Dhe vlerësoj që edhe në qoftë se nevojitet ndryshim ligjor për të bërë këtë transfer të detyrueshëm për të gjithë individët, të cilët janë të punësuar, do ta bëjmë edhe ndryshimin ligjor, por jam I bindur se me partnerin e koalicionit kemi një marrëveshje të tillë dhe është diskutuar bilele në mbledhje të qeverisë dhe të gjithë e kanë pranuar patjetërsueshmërinë e sistematizimit të të gjithë punëtorëve në programën K5 të punësuar në përputhje me marrëveshjen e Ohrit. Uroj që ta bëjmë këtë brenda disa muajve me ndihmesën e të gjithë institucioneve së paku të nisim dhe do nis nga vetvetja, nuk do bëjmë punësime të reja, por do t'i sistematizojmë ato që rrinë në shtëpi dhe do vinë të mbushin vendet e lira në ministrinë të cilën unë e drejtoj, në sekretariatin e përgjithshëm të qeverisë, në ministritë e qeverisë dhe po planifikojmë që mos kemi punësime të reja derisa nuk t'i sistematizojmë individët të cilët po qëndrojnë në shtëpi, normal duke përjashtuar ashtu kuadrë deficitar të cilët nuk mund t'i gjejmë në këto 1350 le themi të punësuar të cilët po qëndrojnë në shtëpi. Kjo është prioritet absolut I imi si ministër, do thotë kjo është dallimi midis pozitës së zëvendës kryeministrit të parë, I cili është përgjegjës për koordinimin e politikave të të gjithë resoreve qeveritare, ndërsa si minister detyrim e kam sistematizimin e të gjithë këtyre individëve, zbatimin e marrëveshjes paqësore të Ohrit dhe barazisë plot, interesave arsimore, kulturore, identitare,
të komuniteteve, jo vetëm të shqiptarëve, por edhe të tjerëve, për një prioritet tjetër, të cilën gjithashtu e kam për zemër, sepse e kam sponsorizuar dhe ligjin në kuvend në përbërjen e kaluar, është avancimi I administratorëve. Ato që kanë stagnuar për një gjatë të kohë në një vend dhe ato të cilët në fakt e kanë bindërtuar veten duke kryer studimet e larta, duke kryer fakultetin, duke kryer magjistratura, bile dhe doktoratura, por në momentin kur janë punësuar me shkollat të mesme. Tash, bëj apel të gjithë ata të cilët I kanë kryer fakultet, nërse janë të punësuar me shkollat të mesme, të paraqiten tek punëdhënësi I tyre, I cili është I detyruar t'ja u një fakultetin dhe të marrin rroga si kur të jenë me fakultet. Dhe kjo do të ndihmon shumë familje të njerëzve të punësuar në administrat, por do tjetë edhe një nëzitje ndaj tyre që ta mbindërtojnë vetën, mos të mbeten me një hurit dhe nivelin e të cilin ata kanë filluar të punojnë, po të kërkojnë të avancohen, të kërkojnë të përparojnë vetën dhe ta mbindërtojnë vetën edhe me arsim edhe me dituri. Do të jartan ditë më parë, Partia Opozitare Shqiptare Alternativa akuzoi drejt për drejt koalicionin BDI-LSDM, konkretisht me motiv të largimit të 15 shqiptarve në Ministrin e Kulturës. Keni ju kështu informata, është kjo e vërtet? Absolutisht jo. Do të thotë në Ministrin e Kulturës ka problem shumë serios me sistematizimet e reja dhe me rogat e dini që punojnë si në kulturë nuk kanë marrë roga. Vones në... Po, dhe jemi marrë në qeveri me këtë problematik dhe ishte në fakt në seancën e parë të cilin e kemi drejtuar kurse akuzat e opozitës I pash dhe akuzat që kishte ndaj pres konferences e parë vlerësoj që janë përpjekje për të evituar tendencën e uzurpimit të skenës opozitare shqiptare dhe mos bartjes e përgjithsis për humbjet e vazhdueshme të cilët I kanë në kampusin e tyre. Para se të miren me çështje tjera, do duhet t'i adresojnë para antarëve të vet, para votuesve të vet, përgjegjësinë të cilën e kanë për humbje spektakolare të zgjedhjeve të 15 korrikut të këtij viti. E më pastaj, pasi që të sqarohen çështjet brenda tyre, pasi të të çlirohet dhe të frymon lirshëm opozita shqiptare nga njerëzit të cilët vazhdimisht e dështojnë kauzën opozitare në këtë vend, më pastaj mund të miremi me çështje. Ne nuk jemi këtu për dëbuar asnjë person nga puna, nuk jemi këtu për dëbuar asnjë oponent nga puna dhe në fakt kjo është karakteristika e jonë e Zotit Ali Akmeti, e Bashkimit Demokratik për Integrim nga 2002 deri më sot nuk ka patur dëbime nga puna, por ka patur afrim edhe të njerëzve të cilët janë nga opozita dhe punët të cilat ne I bëjmë, nuk I bëjmë vetëm për antarët apo votuesit e BDI-s, po ato punë I gëzojnë edhe antarët e Aleancës, Alternativës, Besës, Partisë Demokratike Shqiptare, në universitet nuk shkojnë vetëm fëmijët tanë, në Universitetin Shtetëror të Tetovës, as atë Nën Tereza në Shkup, as atë të publiko-privat tashmë të Evropës Juglindore, në 14 shkollat e mesme shqiptare, këtu në Shkup, nuk shkojnë vetëm fëmijët tanë, dhe ju e dini shumë mirë, kur kemi qenë zënës bashkarisht, kemi patur vetëm një gjimnaz me vetëm tre paralele në gjuhën Shqipe, ndërsa sot nuk ka shkollë shqiptare të mesme, ku nuk, shkollë të mesme në shkollë ku nuk mësot në gjuhën Shqipe. Rrugët nuk do jesin vetëm ne, do jesin dhe ata spitalet, nuk do të I vizitojnë vetëm ne, por dhe ata për kujdesje mjekësore, kulturën nuk do të shijojnë vetëm ne, por do të shijojnë dhe ata. Kur fitojnë BDI-a, kanë fitu dhe votuesit e partive opozitare, sepse për kujdesemi për të gjithë bashkarisht. Në pres konferencen e thash, do të punoj shumë për ata që na kanë votuar, do të punoj edhe më shumë për ata që kanë votuar kundër, ndërsa më së tepërmi do të punoj për ata të cilët nuk kanë votuar fare, për t'ja u kthyer besimin në dhe kredibilitetin e tyre në politikë dhe në institucione. Kjo është një mision I shenjtë, sepse mos besimi qytetar ndaj institucioneve e bën fragjile, e bën të thyeshme demokracinë dhe lejon lindjen e frymave antidemokratike të cilët uzurpojnë hapësirat politike në vend. Të ja thamë, përveç angazhimeve në spektrin politik, cilat do t'jen prioritetet e juve sa I përket sferës ekonomisë. Ditë më parë, Ministri I Ekonomisë Krishnik Bekteshi paralajmëroi një investim gjerman në zonën e lirë ekonomike të Tetovës, rreth 3.5 milion euro, me hapjen e 300 deri 500 vendeve të punës. Sa këto investime do t'jen me një intensitet më të madh, dhe apritet edhe hapja vendeve të tjera të punës.
Jemi të vetëdijshëm për pasojat të cilat I solli pandemia me virusin COVID-19 në ekonominë e vendit, në ekonominë e rajonit, në ekonominë e kontinentit dhe në ekonominë globale, në veçanti pas mbylljes kolektive të të gjitha ekonomive tona dhe pasojat ishin maramense jo vetëm për ne, por edhe për ekonomisë siç janë Shtetet e Bashkuara të Amerikës, siç është Gjermania, siç është Britania e Madhe dhe rikuperimi nga gjitha këto pasoja, të cilat na I solli pandemia dhe mbyllja e ekonomisë, do të jetë I vështirë, nuk do të jetë I lehtë, por vlerësoj që kemi kapacitetet dhe në bisedë me ministrin e financave, buxheti është në formë stabile dhe mund t'i përballon muajt në vim, edhe për kundër faktit që të hyrat janë më të pakta se sa që janë parashikuar. Jam shumë I lumtur për investimin e kompanisë Kiel në zonën e lirë ekonomike të Tetovës. Jam shumë I lumtur edhe për një vendim tjetër se cilin e morëm në mbledhjen e qeverisë ditën e hëndje. Për të njohur investimin e investitorit privat në zonën e lirë ekonomike, me çrastu të kaluan të gjitha problemet administrative, logjistike, për funksionalizimin e plot të zonës lirë ekonomike, dhe kemi paralajmërim edhe për zhvillim të kapaciteteve të kompanisë Lear. Ju e dini që zona e lirë ekonomike e Tetovës e vetme punëson më shumë se të gjitha zonat e lirë ekonomike bashkarisht. Dhe është një kapacitet I jashtëzakonshëm ekonomik. Tashmë, me ndarjen e re të pushtetit, ne drejtojmë edhe Ministrinë e Financave, por drejtojmë edhe dy ndërmarje të rrugëve, përfshi ndërmarjen publike rrugët e shtetit dhe ndërmarjen tjetër rrugët e Maqedonisë, dhe I kemi vënë prioritet lidhjes infrastrukturore, logjistike, në veçanti në veri perëndimin e vendit, por ne jemi ministra jo vetëm për Tetov, Gostivar, Strug, Dibër, Kumanov, Kërçov, Shkup, po jemi ministra edhe për Strumis, edhe për Delçeve, edhe për Berov, edhe për Kryva Palang, për gjithë Republikën. Por, prioritet absolut do t'i vëm rrugës Shkup-Blac, përfundimit të rrugës, rrugës Kërçov, Ohër dhe Strug, si dhe nisjes e rrugës Gostivar, Kërçov, bashkë edhe me zhërimin e rrugës së Kaçaniku, si që quajmë ne, për rrugës për në Blaz, deri tek Çarkorja, dhe projektet të tjera infrastrukturore që janë njëtike për zhvillimin ekonomik të vendit dhe lidhjes koridorit 8 me fqinjë tanë. Po shihni një qasje tjetër të Bashkimit Demokratik për Integrim, pas rumbullaksimit të pjesës normative të marrëveshjes së Ohrit, pas përfundimit të çështjeve të hapura me fshinjën, siç është çështja e emrit, siç është çështja e fshinjësisë së mirë, barazia gjyqësore, antarësimit tonë në NATO dhe hapjes negociatave për antarësim në Bashkimin Evropian, fokusin e kemi tek zhvillimi ekonomik, tek infrastruktura dhe tek cilësia e jetesës më të mirë për qytetarët, ta ndjejnë jetën dhe ta shijojnë jetën në mënyrë më të mirë, në mënyrë më cilësore. Prandaj dhe fokusin e kishim në këto ministri zhvillimore, si që janë finansat, ekonomia, ambienti, ministria e shoqërisë informative dhe administratës, si dhe këtyre ndërmarjeve të cilat në fakt do të na mundsojnë që t'i zbatojmë këto politika dhe qytetarët t'i prekin të mirat e kësaj qeverisje. Stjartan, premtuat se pa marë parasysh 2-3 apo edhe deri në fund të mandatit do të qëndroj kjo qeveri, thatë se në fund do t'jep një logarithënje për çdo premtim, a është realizuan apo jo. A do t'a mbani këtë premtim? Absolutisht po, dhe tashmë një profesor I nderuar I universitetit tonë Nën Tereza më thiri sot në telefon dhe për të ruar dhe tha bravo ju qoftë, sepse në fakt ju qysh në fillim e realizuat programin të cilin e kishit premtuar para qytetarve. Të njëjtën e bëm edhe në mandatin e kaluar. Kishim një qasje të rrethë Bashkimi Demokratik për Integrim. Një BDI moderne, një BDI e cila në fakt I paraprin asaj çfarë do ndodh nesër dhe çfarë do ndodh pas nesër. Jo e cila mirret me të djeshmen, jo e cila të punon vetëm për të sotmen. Një BDI e cila punon për gjeneratat e ardhshme. Do thotë në mandatin e kaluar të gjitha të cilat I kishim premtuar I realizuam. Absolutisht të gjitha, do përfshi dhe çështjen e emrit, dy gjuksin, përfshi dhe marrveshjen e fshinjësisë së mirë, përfshi dhe ligjin për administratë. Do thotë çdo gjë që kishim merrë në programin e Bashkimit Demokratik për Integrim në politikat e mëdha, I kemi realizuar dhe I kemi zbatuar. E njëjta do ndodhë në këtë mandat. Unë thashë në 2024-ën do t'i pyes qytetarët, a jeni të kënaqur me politikat e qeverisjes tonë? Në qofë se thot shumica po, atër do të thot që ne ja kemi dalë edhe kemi dalë faqe bardhë nga ky proces. Uroj
që qytetarët ta ndjejnë dhe po e shoh që po e ndjejnë këtë çasje të re të një BDI-je moderne, të një BDI-je të reformuar, të një BDI-je e cila është e gatshme të ballafaqohet me të gjitha sfidat, qofshin ato politike, qofshin ato zhvillimore, dhe të jetë një shembull ku shqiptarët në fakt dhe qytetarët tjerë do të krenohen me zbatimin e politikave nga eksponentët e kësaj partie në ekzekutiv, në legislativ dhe në pushtet lokal. Zotëri Tan, ndoshta si asnjëherë më parë kemi një opozitë goxha të fortë shqiptare në kuvend, një opozitë të tetëzëshme opozitare maqedonase me dy deputet të majtës, të cilët shumë u karakterizuan në këtë afat të shkurt të punimit të parlamentit. A pritni që kjo opozitë të jetë një periskop shumë i fortë ndaj punës së qeverisë, sa kjo do t'ju ndihmon apo do t'ju pengon? Unë uroj që opozita të jetë konstruktive. Shenjat e para, në që se dita gjykohet për nga mëngjesi, nuk janë shumë frytëdhënëse për arsye të bojkotimit, të verifikimit të mandateve, e cila në fakt duhet të përsëris për herë të tretë, është absurd dhe është skandal më vete. Nuk ka ndonë në herë në praktikë demokratike që të bojkotohet verifikimi mandatit, i cili është një formalitet shumë i thjesht, një teknikë, e cila bile nuk duhet ashtë të votohet, në fakt për arsye se mandatin deputetit ja jep qytetari, ja mandaton Komisioni Qendror Zgjedhor dhe nuk ka se çka të verifikohet ai mandat më pastaj, por ja që ndodhi, shifni protestat, shifni reagimet akoma pa filluar edhe java e parë, java e dytë e qeverisjes dhe asnjëra nuk është e qëndrueshme, por unë uroj që me opozitën të gjejmë gjuhë të përbashkët në agendën tonë europiane dhe reformuese. Dhe këtu opozita e ka rolin e vetë dhe kanë dorën e shtruar nga shumica parlamentare dhe nga koalicioni qeverisës. Neve na duhen votat e opozitës për ligjet reformuese dhe ligjet për harmonizim e legjislacionin evropian dhe uroj që në përputhje me vullnetin e qytetarëve dhe të votuesve të tyre, do i bashkangjiten reformave europiane, sepse këtë kërkojnë edhe votuesit e opozitës. Ne tashmë jemi një vend antar i NATO-s dhe duhet sillemi sikur një vend antar dhe një demokraci euroatlantike, sepse jemi në atë familje me ato standarde dhe ndajmë vlerat e njëjta dhe këtu rol të veçantë ka opozita. Tek shumica, tek ne, tek koalicioni qeverisës kanë dorë të shtruar të bashkëpunimit për agjendën reformuese, për agjendën europiane dhe për të mirën e qytetarëve. Vendi gjendet para hapje se kapitujve të parë të negociatave për antarësim në bashkimin evropian. Ka kapacitet të mjaftueshëm qeveria të ballafaqohet me hapjen e këtyre kapitujve? Absolutisht kapacitet të mjaftueshëm, të nevojshëm, të duhur, të përgatitur për arsye se ne jemi në dhomën e pritjes që nga viti 2005 kur morëm statusin vend kandidat për antarësim në Bashkimin Evropian, në qoftë se ju kujtohet, si rezultati politikave të suksesshme të zbatimit të marrëveshjes së Ohrit. Në vitin 2005 kemi marrë statusin. Në vitin 2008-2009 kemi marrë rekomandim për hapjen e çeljen e negociatave dhe kemi marrë rekord numër të rekomandimeve për të hapur negociatat dhe ne jemi të përgatitur për arsye se gjatë kohë ishim në dhomën e pritjes për të filluar këto negociata. Kemi përkrahje të jashtëzakonte nga miqtanë ndërkombëtar, në veçantë nga kryeqytetet e vendeve të Bashkimit Evropian. Kemi përkrahje të jashtëzakonte edhe nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës, të cilat përkrahin antarësimin e Maqedonisë në Bruksel në Bashkimin Evropian. Dhe ekipet tona tashmë janë gati, kemi filluar skrinimin çdo ditë. Do thot kemi raportime nga sekretariati për çështje evropiane për harmonizime dhe uroj në konferencën e parë ndërqeveritare në dhjetor të fillojmë dhe të arrim stadin e zhvillimit të negociatave të Malit të Zi dhe të Serbisë dhe në qoftë se e gjithë shoshria rreshtohet pas reformave dhe rreshtohet pas ëndrrës tonë evropiane, ne mund ta bëjmë të realizueshme edhe antarësimin në vitin 2025 bashkë edhe me vende tjera të rajoni si që ishte edhe para lajmërimi nga Komisioni Evropian. Por flas vetëm me kusht në qofë se të gjithë rreshtohemi pas ëndrës tonë Europiane. Jemi në minutat e fundit të emisionit, këtë nuk do të kësha dashur të anashkaloj se me sigurit qytetarëve kjo intereson, jam përmbyllur listat e eshalonit të dytë të Bashkimit Demokratik për integrim të zëvendës ministrave, të sekretarëve shtetëror, të drejtorive të cilat po përfliten, po flitet, po asgjë nuk është konkrete. Negociatat me partnerin e koalicionit kanë shkuar në paket,
do të thotë qysh nga dita e parë, I kemi ndarë numrat, depozitat, e ministrave, zëvendës ministrave, sekretarve shtetror, dhe tashmë I kemi përmbyllur edhe si zgjidhje kadrovike, disa prej tyre janë paraqitur në publik, mund të edhe të ja përsëris, në zëvendës të Ministrisë Punëve të Brendshme është propozuar Nazim Bushi, zëvendës I drejtësisë është propozuar Zoti Agim Nuhiu, në transport Bekim Regjepi, në mbrojtje Bashkim Hasani, dhe në shëndetësi Zoti Ilir Hasani. Do thotë, këto janë zgjedhjet kadrovike, edhe për sekretar shtetror, do thotë në ministrin të cilën e drejtoj unë sekretar shtetror do tjetë Zoti Rami Qerimi, ish kryetari komunës të Darsës, sekretari komunës Qairit, besoj qytetarët e njohin si figur, në ministrin e kulturës do vion me pun Valmir Aziri, dërsa dhe në tre ministri tjera në bujqësi është propozuar Zoti Rejgjel Ismaili, kandidat, ishte më falë një deputet, një agronom, njëri me përvojt e gjash zakon në fushën e bujqësis, resmi e jupi në pun dhe politikë sociale, dhe Zoti Selajdin është në Ministrinë e Arsimit si sekretar shtetror. Sa I përket drejtorive, më duhet të them që kjo është vazhdueshmëri e koalicionit para prak. Nuk kemi koalicion të ri, është koalicion I ri I vjetër, midis LSDM-s dhe Bashkimit Demokratik për Integrim, dhe njerëzit të cilat I udhëheqin institucionet janë vazhdojnë të jenë po të njëjtit. Do të thotë, nuk kemi ndarje të reja të eshaloneve, kemi këmbime të drejtorive, më falni, kemi këmbime të drejtorive. Për shembull, fondin pensionale kemi drejtuar ndoshta më shumë se një dekadë dhe vendosim që ta këmbejmë me MEPS-ën. Postën e kemi drejtuar më shumë se një dekadë dhe vlerësojmë që nuk mund të japim më rezultate aty për arsye se janë shterur dhe vendosim që të marrim sfidë të re duke drejtuar rrugët e Maqedonisë që është ndoshta ndërmarrja para apo e dytë më e madhe dhe më e fuqishme në vend. Bëhet fjalë për këmbime të 5 drejtorive të cilët I kemi patur ne në menaxhimin sipër, ndërsa ju kemi dhënë Lidhje Socialdemokrate dhe kemi marrë të tjera të cilët disa janë më të fuqishme, por ama në numër janë po ato. Nuk kemi drejtori të reja shtes të cilët mund t'i kishim marrë për arsye se është vazhdimsi e koalicionit dhe njerëzit tanë, përfaqësues të BDI-s, të LSDM-s dhe të partive tjera, tashmë janë në ato pozita. Kemi marrë disa pozita që janë shumë pak në numër që janë shtes të cilat I kanë patur partner tjerë të koalicionit, por ama risia e kësaj qeverisje është në grupin parlamentar, 98% e deputetëve tan janë deputet për herë të parë në parlament dhe në qeverisjen. Kemi marrë pushtet shumë të theksuar në pozitat e ministrave, në zëvendës ministra dhe në sekretar shtetror dhe kemi përfaqësim në çdo ministri të qeverisë tonë. Do thotë dallimi në politikat kadrovike bëhet tek deputetët është bërë të ministrat, është bërë të sekretar shtetror dhe të zëvendës ministrat. Tek drejtorit, vetëm se kemi këmbime dhe nuk kemi një bazen, një pishin të re prej 20-30 drejtorive të cilat mund t'i kishim distribuar në kuadrot të tjera për t'i menaxhuar. Kjo duhet të sqarohet deri tek opinioni dhe bëhet fjalë vetëm për ndryshime të cilat unë I përmenda deri më tani. Zoti Artan. Mund ketë për ta përmirësuar veten, mund ketë dhe ndryshime në persona të cilat I udhëheqin ato drejtori aktuale dhe të zëvendësohen dhe me personat të tjerë, do thot në qoftë se normal nuk e kam bën punën mirë. Edhe një gjë dua ta theksoj në qoftë se me lejon, do thot të gjitha këto kandidatura të cilat I përmenda, kanë kaluar proces të vetimu dhe kontrol në institucionet shtetërore. Dhe Bashkimi Demokratik për Integrim, me insistimin e Zotit Ali Akmeti, çdo figurë të propozuar, e kalon në për filtra institucional të vetingur për ta kontroluar personalitetin e propozuar për bartës të institucioneve. Dhe këtë si shembull do të aplikojmë edhe tek drejtorit, do të aplikojmë në çdo propozim për bartës të funksione publike. Zotë Artan, që nga emërimi në postën e zëvendës kryeministrit të parë, nga disa qarqe të caktuara, nga disa portale, jeni në shënjestër me informata që adresohen në emrin tuaj. Si kurse po detyroni që të dini të demantoni, apo janë fake news, apo janë, pse po merren faktikisht me ju? Do shta ju do të duhet të jep një përgjigje më të mirë nga aspekti që ju e një gazetar dhe duhet të dini se si funksionon opinioni publik, por duke qenë që jetojmë tashmë në një botë të algoritmit ku njerëzit besojnë atë që përputhjet me bindjet e tyre, lajmet e reme kanë zënë
shumë tokë pjellore tek një shoqëri e bazuar në algoritëm, jo vetëm në Maqedoni, në gjithë botën, kur ta shikni, lajmet e rreme në fakt po kanë funksionin e manipulimit të opinionit publik. Unë vlerësoj që lajmet e rreme të adresuara ndaj meje personalisht, po ndonjëherë edhe ndaj Zotit Akmetit, ndaj Bashkimit Demokratik për Integrim, dhe në veçanti duke nxitur përplasje me lidhjen social-demokrate, kanë për qëllim nxitjen e përçarjes midis partnerëve të koalicionit dhe mos besimit ndaj njëri tjetrit, në mënyrë që kjo të reflektohet më pastaj në politikat qeveritare, në politikat parlamentare dhe në fund në realizimin e asaj se çfarë kemi premtuar. Synimi lajmeve të rreme është që të nxitet një përçarje, një mosbesim ndaj partnerëve të koalicionit dhe në veçanti për të dëmtuar figurat të cilët duhet ta zbatojnë atë të cilët e kemi premtuar në procesin zgjedhor. Uroj që të shohim shumë pak lajme të rreme, të shohim shumë tepër emisionin tuaj të televizionit shtetëror dhe të besojmë burimeve kredibile të lajmeve në vendin tonë. Zoti Artan, më mbetet vetëm të ju faleminderit për që ishit mysafir në Argument. Faleminderit ju edhe punë të mbar. Shkues të nderuar, ndoqët debatin e drejt për drejt Argument, ku mysafir kisha zëvendës kryeministrin e parë dhe ministrin për sistem politik dhe marrëdhënie midis bashkësive, zotin Artan Grubi. Ju faleminderit për vëmendjen, natën e mirë.